Projekt vendimi për disa shtesa dhe ndryshime në vendimin e Këshillit Bashkiak nr. 100 data 23/12/2025 për buxhetin e bashkisë për vitin 2026, një tjetër pikë e debatuar në mbledhjen e sotme të Këshillit Bashkiak, ku këshilltarët e opozitës trajtuan tek zërat buxhetor shqetësimin për përmbytjet në qytetin e Vlorës. Blerja dhe funksionimi i pompave të hidrovorit qendror të Bashkisë Vlorë ishte kryefjala e opozitës. Pyetja është e drejtë për drejtë. Këto pompa që kërkoni t'i riparoni, punojnë apo nuk punojnë hidrovorin e qytetit? Për sa i përket riparimit të pompave të hidrovorit, ato janë shpenzime operative, janë të dobëzdoshme. Punojnë apo jo? Pompat punojnë ti, si punojnë pompat, ndyshe do mbytet qyteti. Pompat e hidrovorit janë në punë, sepse janë vënë në punë 2 pompa të cilët janë marrë nga AKMC-ja. Janë pompa. Patjetër. Po më do më lësh t'ja përgjigjen? Drejtori i ndërmarrjes së shërbimeve publike në Bashki, Ilir Alia, i ka prezantuar funksionimin dhe mos funksionimin e pompave në hidrovor, duke marrë përsipër dhe përgjegjësinë me dorëheqje në rast të një përmbytje të Vlorës. Në hidrovor janë 4 pompa të instaluara, që ne i kemi gjetur. 2 nga të cilat janë të vitit 1945. Kanë stampën atje, që i ka bërë Italia. Dhe janë dhe 2 pompa që janë montuar që ne i quajmë të reja, janë montuar në vitin 1993, që do të thotë dhe këto kuptohet që nuk janë të reja. Njëra nga pompat është në punë, njëra është në riparim, dhe për këtë arsye ne kemi kërkuar ndihmë nga emergjenca civile, kemi sjellë dhe 2 pompa tjera rezervë, janë të instaluara dhe janë full në punë, me 25 milion lekë të vjetra. Po të shikosh se sa gjigande janë ato pompa atje, unë të garantoj sa t'jemu në këtë detyrë, qyteti Vlorës nuk do përmbytet. Do jap dorëheqjen, ta premtoj. Ndërsa kryetaria e Bashkisë Bruna Mersini ka konfirmuar punën që po bëhet për një plan të mirë projektuar për të evituar përmbytjet në zonat të qytetit të Vlorës. Është drejt finalizimit kontrata për të vendosur pompën e re të hidrovorit në punë, ashtu siç edhe Bashkia pastrimi e kanalit të urave të larta, studim fizibiliteti për gjithë Vlorën. Jo, këto janë të reja, edhe kur të doni ju prezë në zyrën, që ose do në dani ide për qytetin, për gjithë shka. Në mbyllje të çështjeve të rendit të ditës u kaluan në projekt vendimin për krijimin e tregjeve të përkohshme ambulante dhe autorizimin për lidhjen e kontratave të qeras, i cili u miratua me shumicë votash në kuadër të zhvendosjes së përkohshme të tregut industrial. Sipas vendimit, tregtarët e tregut industrial do të zhvendosen përkohësisht në 2 zona të përcaktuara nga Bashkia deri në ndërtimin e tregut të ri, në mjediset e tregut të shitjes me shumicë dhe në vendodhjen e tregut të frutaperimeve në Çole.